për atë kandidatorë ishte një çdo datë tjetër duke refuzuar të jetë pjesë e zgjedhjeve. Kam përshtypjen se kryeministri e percepton si ndoshta datë tersit, 13 tetorin. Dhe duhet ta siguroj atë edhe gjithë se e vetmja datë ndaj cilës nuk kam asnjë mundësi që të ndikoj. Dhe që shumë e rëndësishme për gjithë qytetarët shqiptar është 17-18 tetorit. Kur udhëzisë të Bashkimit Evropian do të vendosin për çerjen ose jo të negociatave me Shqipërinë. Natyrisht edhe me Maqedoninë e Veriut. Të gjithë ne tani e kemi të qartë se me mik shumë fort provimin e qeshorit e shtym për 9 tetor, për 10. Dhe është domosdoshme që të jemi mjaft përgjeshëm dhe të sinqert para shqiptarëve, të paktën unë si president i Shqipërisë dhe si kryetari i shtetit, por edhe zoti Rama si kryetar edhe i qeverisë edhe i majorancës aktuale, natyrisht edhe zoti Basha si kryetar i opozitës, se nëse për para kësaj date, pra 17-18 tetorit, ne nuk do të arrim të organizojmë zgjedhje gjithë përfshirëse vendore dhe njëkohësisht edhe një të gjejmë një formulë për kapërcimin e kësaj krize, provimi i vjeshtës është i pakalueshëm. Dhe në vend që ne do ta kishim gjetur këtë zgjidhje më parë, që në momentin e parë që unë në 10 qershor firmosa dekretin për shfuqizimin e datës 30 qershor si ditë e zgjedhjeve, të paktën mos humbasim asnjë orë dhe asnjë sekond nga sot e në vazhdim. Sepse 17-18 tetori do ikë, do vi 19 tetori. Dhe shqiptarët në 19 tetor nuk duan të dëgjojnë justifikimet e askujt për të zhvilluar pingpongun e radhës së fajit. Pra, është qartë se vetëm datë me cilën unë nuk ndikoj dot është 17-18 tetori, sepse këtë e ka vendosur Bashkimi Evropian. Së dyti, jam fleksibël, me qënë se mund t'i ketë dalë tërës në Filxhanë në 13 tetori, që t'ari shikoj 13 tetori, po për para 17-18 tetori, në çdo moment dhe ishi mirë pritur, dhe unë kam kaq po që po e pres, me shumë durim, po edhe ende me shpres, për të dhënë një zgjidhje të përgjeshme, sepse për ndryshe kjo krizë do të vazhdoj të përshkallëzohet dhe askush nuk duhet mendoj se do të dalë me kosto zero, aq më tepër ata që kanë punuar me shumë përkushtim për të gatuar këtë rëmujhane sot në Shqipëri. Një ditë më parë, gjykata shkallë sfarë mbyllës dhe ka rrëzuar kërkesën e Valbonës Sakos për mandatimin e sekretarit të bashkisë. Cili është komenti juaj dhe a bën mund qendrimi i gjykatës durrë të gjitha zgjedhjet ku ka pasur përfaqësues të Bindjes Demokratike? Çdo proces gjyqësor që vazhdon të zhvillohet është një demonstrim i rëmujhanes ligjore që për fat keq ekziston në vendin tonë dhe në shtetin tonë. Është rezultati mungesës së respektit për kushtetutën, i keq zbatimit të qëllimshëm dhe të njëanshëm të ndryshimeve kushtetuese që arritën me konsensus unanim 3 vjet më parë. Kjo gjë u demonstrua shumë qartë që në momentin kur me një qarkore kuvendi u shpallë gjoja inekzistente dekreti i presidentit dhe u dhëzuan organizata socialiste në KQZ, por edhe
u bë presion mbi një koleg zgjedhor që të interpretonte rrëzimin e kërkesës së zotit Hidajet si rrëzim të dekretit të presidentit. Duhet të kenë qartë gjithë qytetarët shqiptarë se nuk ka patur zgjedhje të qytetarëve shqiptarë, zgjedhje shtetërore, zgjedhje kushtetuese, zgjedhje ligjore në 30 tetor. Le të thotë kush të doj, çfarë të doj. Çdo shqiptar dhe çdo ndërkombëtar. Që na thotë se gomari fluturon, ne do të themi se kjo mund ndodhi në art, mund ndodhi në ëndra, mund ndodhi në pikturë, por ne e dimë që gomari pak në këtu në Shqipëri nuk është shqiponj që të fluturoj. Kështu që të gjitha këto manovra, gjitha këto përpjekje, gjitha këto manipulime, gjitha këto qoka, përfshirë dhe qoka ndërkombëtare, shkojnë kundër standardeve ndërkombëtare që Shqipëria është e detyruar të plotësojë, sidomos tek takon zgjedhjeve të lira dhe të drejta dhe sundimit të ligjit, që janë një standard i panegocueshëm për të marrë provimin e vjeshtës. Duhet të përfitojmë nga momentu mjaft pozitiv që ka arritur Maqedonia e Veriut me marrëveshjen e Prespës dhe jo të dëmtojmë edhe shanset e tyre apo të shantazhojmë të tjerët, pasi për ne ka shumë rëndësi që Shqipëria të çojë negociatat, por ka shumë rëndësi që edhe Maqedonia e Veriut të çojë negociata, jo vetëm për shkak të fqinjësisë mjaft të rëndësishme, jo vetëm për shkak të leadershipit të shkëlqyer që ka treguar si kryeministri Zaev ashtu edhe presidenti Pendarovski, por edhe për shkak të shqiptarëve që kemi në Maqedoni, që kanë qenë një faktor jashtëzakonshëm për integrimin evropian të këtij vendi, por edhe për antarësimin e tij në NATO, edhe të cilët presin një mesazh pozitiv edhe për Maqedoninë e Veriut, pasi nuk dëshirojnë edhe ata të largohen nga ky vend, përkundër se duan të ardhmen ta realizojnë si qytetarë evropian në vendin e tyre edhe në pranë familjeve tyre. Zotë Meta, jemi në një situatë as pa të zakonë. Që po vetëm shërëm një ftuar për indigjes, do bëjnë një pjesë? Nuk kam asnjë shqetësim për asnjë komision hetimor në Shqipëri, për asnjë gjykat, asnjë institucion drejtësie, që të gjykoj veprimet e mia në Shqipëri dhe në çdo institucion që ka juridiksion mbi Republikën e Shqipërisë fare. I vetmi shqetësimi im është data 19 tetor. Çfarë do të themi shqiptarëve? Zoti Meta që do të themi shqiptarëve që e kishte fajin Edi, do t'i themi që e kishte fajin Luli dhe Mona, do t'i themi që na e than ca amerikan këtë gjë dhe na futën gabim apo na gënjyen ca europian që na dhan fjalën, nuk i fshihemi dot përgjegjësisë para të gjithë qytetarëve shqiptar. Mos harrojmë që për para 20 vjetës Shqipëria ka qenë para Kroacisë, përse të akon procesit të integrimit evropian. Ku është Kroacia sot? Ku është Shqipëria sot? Në rrasë se edhe Maqedonia do të eci për para në tëtor, atere ku janë perspektivat evropiane të trinve dhe trejave të Shqipërisë që për fatë keqë po largohen si kur të ishte ende vitin 90. Zoti President, cilë është propozimi me përgjësit? Përgjësit në krizis? Unë jam fleksibël për ta parë që është në 13 tetorit, me qënë se mund të këtë kiru në djejnë e tersit për 13 tetori. Për mua nuk ka rëndësi. Për mua ka rëndësi, për mua ka rëndësi 17-18 tetori. Ate nuk kam fuqiasu në asë njëri që të ndryshoj, sepse ate ka bashkimi Europian. E thashe herë, kemi futur mikë fort për të ashtyrë provimin nga qeshori, që të nabi mundësit ka lëmë vjeshtë. Nuk e ka lëmë do të provim, pa bërë zgjedhje gjithë përfshirëse të standarteve demokratike. Kjo është një gjë që nuk kaloj dot. Nuk arrihet çelë negociata me qoka ndërkombëtare, vetëm me standarde ndërkombëtare, me standarde europiane. Ata që na e duan të mirë, na e kanë thënë hapur, edhe paktën unë, Edi dhe Luli, këtë gjë e dim shumë mirë. Ata si të dëshirojnë? Dëshirojnë në një zgjidhje, janë të mirëpritur në presidencë, në çdo moment unë do mbaj gjithmonë qëndrimin më të ndershëm, më të drejtë, më parimor. Duan ta zgjidhin diku tjetër, ata e dinë që është një adresë serioze ku mund shkojnë, ta diskutojnë, ta zgjidhin këtë çështje dhe unë t'u jap mbështetjen maksimale.
duan bëjnë ping-pongun e përgjegjësisë të fajit, dakord, 19 tetori do të vi, nuk është shmangshëm. Ata kimi që keni pasur me Demokratën Basha, e keni bindur atë që bëjnë 13 tetorin. Shiko, unë jap mendimet e mia të gjithëve. Nuk imponoj maskujt në vendimet e ti. Në momentin që shkohet në zgjedhje të ligjshme, është detyra e ime që kërkoj që qeveria të japë një garanci, sepse ajo do të japë gjithmonë që zgjedhjet të jenë të lira dhe të ndershme, ashtu sikurse opozita duhet të jetë e përgjegjshme për të marrë pjesë në këto procese demokratike. Në rast se opozita nuk dëshiron të marrë pjesë në një proces të ligjshëm, atëre kjo, ose opozita, fjala vjen PD, LSI, disa partit tjera, atëre jam i sigur që do të inkurajohen disa forcat të tjera politike që të pakun të kenë kandidat në gjithë Shqipërinë dhe të regjistrojnë kohë. Faleminderit. Faleminderit.